domethënë kujt i referohen, a lexojnë, a mësojnë, a marrin modele, nëse do të kishin mundësi të lexonin, nëse do ta dinin, modele ka shumë. Po, modele ka shumë, po... Si ke filluar ti studiash? Në vetë vete, edhe në shumë libra dhe botime që bëhen, dhe analiza të personalitetit të këtyre personave, natyrisht i përdore dhe shpesh termi genial, ose shumë të veçantë në lojnë e tyre, sepse edhe po ta përdorim me thonjza genial, sepse e përdorim për një qëllim të keq, natyrisht për një vjedhje ose për një mashtrim, po ata janë genial, sepse arrin që të gjejnë dobësitë e sistemit, dhe mbi të gjitha dobësitë e mendjes njerëzore. U përmend edhe këtu përpara, por çdo mashtrim në vetvete quhet mashtrim dhe jo vjedhje ordinere ose vjedhje me dhunë, sepse ka pikërisht brenda një mekanizëm. Dhe ka dhe vullneti në të mashtruarit brenda. Që është një mekanizëm psikologjik, mekanizëm financiar, mekanizëm monetar apo mekanizëm i llojeve të tjera ndryshme. Dhe gjithmonë që nga momenti në histori janë të shumtë. Fillon historia fillon që në Romën e Vjetër, për shembull, kur dy persona arritën që të mashtronin një nga më të pasurit e perandorisë romake, duke i shitur perandorin romake bashkë me perandorin. Edhe ai shkoi dhe firmosi, ashtu si që është rasti i shitjes kullës Eiffel, për shembull, që ai që sharak u bë pastaj shitja kullës Eiffel, se ai që kishte humbur gjithë parat, kishte edhe turp që ta denonconte se u talli gjithë Parisi dhe e gjithë Amerika. Po kështu është shitur kulla e Trafalgarit, është shit shtëpia e Bardh. Domthonë kanë ndodhur çuditëra nga më të ndryshmet, po të gjitha kanë një fill të përbashkët. Edhe rastet në Shqipëri, edhe rastet në rajon, apo edhe rastet në botë. Gjithmonë bëhet fjalë, në radhë parë nga pikpamja psikologjike, personi që të afrohet të bën të qartë që bëhet fjalë për një gjë të fshehtë, pak të mistershme, po që ai po të konfidohet sepse ti je një person që ke shumë mundësi për të fituar, ke një aftësi të veçantë. Ka parë diçka ndryshe. Ka parë diçka te ty, pra hapi parë është krijimi i konfidencialitetit dhe besimit që ti po merr diçka që e meriton, po që shoqëria nuk po ta jep dhe mundësit nuk po ta japet. E dyta ka të bëjë me faktin që ti do fitosh një shumë parash, po kjo është një shumë parash e lehtë, e shumë si sa dhe pa asnjë risk. Dhe natyrisht, vendosur në këto kushte, të gjithë mund bien viktima të kësaj gjëje. Së treti përdorin dhe elemente të tjerë edhe më të gjerë sociale. Për shembull, ka një skemë mashtrimi që quhet dhe mashtrimi nigerian ose mashtrimi të natyrës të tjera, që bëhet shumë nga vendet ish koloniale me vendet koloniale, me Francën, me Anglinë, me Hollandën apo me Spanjën apo me Belgjikën, duke shfrytzuar një moment dobësinë që ato kanë, një sidomos brezi i vjetër që ka një lloj brerje ndërgjegje për çka kanë shkaktuar me kolonitë të tyre. Dhe tani i kërkohet në forma ndryshme që ju mund kontriboni për të bërë bamirësi ose gjëra të tjera në për këto vende. Në disa raste është ego e personit që ato presin. Në Shqipëri njërë me mira, mos të me dhjetra apo me qindra mira, po kudo, gjithkush ka marrë një email ku i thuhet që ti e zgjedhur në 100 inxhinierët më të mirë të shekullit, në 100 muzikantët më të mirë, në 100 sportistët, dhe për këtë ne do bëjmë dhe një botim dhe një diplom, edhe duhet pagush $3000, që je zgjedhur dhe masi ti paguan $3000 të vjen një certifikatë e madhe shumë e bukur, edhe dy kopje libri ku janë 100 figura që janë zgjedhur inxhinierët e shekullit. Përfshi edhe ti aty. Përfshi edhe ti. Dhe që nuk kanë asnjë lloj vlere. Ti je krenar gjithkohë. Ne kemi këtu brenda. Po po. Ne shohim këtu certifikata pa para, po. Ne i besojnë që këto janë firma mashtrime për të marrë para. Po janë vetëm të përkëdhelur dhe disa zyrtarë shumë të lartë. Pa folur pastaj për edhe një rast ishte edhe sot bile që u përmend në media, ai që quhet mashtrimi nigerian, një email që të vjen ku thot që dikush që është në prag vdekje do të bëjë një bamirësi se ka një shumë para shumë të madhe dhe ju ka zgjedhur juve që t'ja u japi se ju mendohet që ju vini dhe pastaj të fusin në një mekanizëm që shkoj